një ish ushtari i shtrisë qelimtare të Kosovës, ish pjesëtari i trupave mbrojtëse të Kosovës, e pensionist i forcës së sigurisë së Kosovës, e ka shkruar një përmbledhje teje të rëndësishme mbi masakrën e Poklekut, e pikërisht autorin e saj, Afrim Hysenaj, e kemi këtu të ftuar. Ndërrum, shumë faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Ish pjesëtari i UÇK-s, e ish pjesëtari i TMK-s e FSK-s. Pse shtyu të shkruash për një masakër, një përjetim teje të dhimbshëm të historisë sonë? Ndoshtë edhe nga i momenti që për kaq shumë vite nuk është shkruar sa duhet për civilët shqiptarë të cilët janë masakruar në kohën e luftës, e kam bërë arsyeshme të mirëm edhe me këtë pjesë e cila është në mungesë për këto 25 vite, mungesë të dokumentimit fakteve që farë ka ndodhë, edhe arsyeja tjetër që ka qenë si shkas, ka qenë një prej atyre se kam qenë edhe protagonisti drejt për drejti një prej krimeve monstruoze që është bërë pikërisht në fshatin tim, e cila masakër ka marrë rrjehën edhe botërore, si që është masakra e Delijajve të Abris. Nga aty, e kam ditë nevojshme edhe anën e ndjenjes, dhimbjes për atë familje dhe për atë gjak edhe për gjithë ato dhe kam mendu që e vlenë për... Librin e parë e ki për masakrën e Abris. Librin e parë e kam për masakrën e Delijajve të Abris. Ta është libri i dytë është për masakrën... Libri i dytë, në fakt, monografia e dytë është për një dëshmor të fshatit, Abri, cili karen në luft, është për Bekim Hysenajn, i cili libri titullohet Bekimi, luftetari i bekuar. A është mënyra ma e mirë e mundshme e shkrimit nga një njeri që ka përjetuar luftën me tërqenin e ti, që të shkruaj mbi përjetimet e asaj që kam përjetuar civilet? Unë besoj që ka arë koha që pikrisht ne, që jemi kanë pjesë e luftës dhe kemi përjetu gjonat drejt për drejt prej dorës të parë në gjarës, të fillojmë të shkruajmë dhe të shkruajmë originalitetin e asaj qëfar ka ndodhë. Ku ishe në kohën kur ndodhë masakra në Poklek, ju si i veshur në uniformën e UÇK-s? Në uniformën e UÇK-s isha duke shërbyer në brigadën 113, Muj Krasnici, në zonën e përgjësiste asaj brigade, në rrët fshatrave Abri, Likavcë, Bajnicë, e fshatrat për rrët të në fshatrave. Kur dëgjuat për masakrën e... Lajmen e parë për masakrën e Poklekit e me marë nga Radio Kosova e Lirë, atëherë dhe nga Kosova Presi. Ta asaj kohë për arsye se në kohën ku ka ndodhë masakrë e Poklekit, gjitha mediat, ndërkomtare dhe vendore, po thojë se kanë qenë jashtë Kosovës për hirë të intervenimit NATO, që ka fillu me 24 mars, dërsa masakrë ka ndodhë me 17 prill në 1999. Qëfar ndjenje, qëfar mërzije ishte të kolegët të Ustarak? Të këtë gjithë ne ishte ndjenje dhimbjes të male, sepse kur forcat armikut hasnin në rezistencën e forcave të UÇK-s, përbalëshin me civil, cilët ishin të strehuar në vendet e ndryshme, dhe pikrisht aty ata hakmireshin në ndaj civilve. Pra nuk është i kanë kursyer civilët në gjdo moment kur janë përbalë me rezistencën e UÇK-s? Asnëherë nuk i kanë kursyer civilët, deri edhe moshat më minore të masakra e Poklekut, është njëra për krimeve, kulmi krimeve në Kosovë, për arsye se në gjithë masakruarit, mbi 50% të masakruarve janë fëmi prej moshës 6 mujsh deri në moshën 12 vjeç. 23 fëmi cilët janë ballinën e libres janë prej moshës 6 mujsh deri në moshën 12 vjeç. Cila është arsyeja e një krimi ndaj fëmive? Cila është arsyeja e hakmarrjes ndaj fëmive cilët kanë qenë pa armë, të strehum në një vend caktum me familjarët e vetë, me nënat e veta, me motrat e veta? Pa që ishte një punë kogja voluminoze, dikun 2 vjeqare punë, që ke marrë edhe intervista, dokumente, si është kapitujt me, thanë, me shku gradualisht në për kapituj me ecë në kërë. Pjesa e pare, pa që është histori për Poklekun. Poklekut kujtojmë që është pjesë e komunës e dërnasë. Në fakt, jemi munduar që për mes saj libre të gjitha detajet t'i fusim brenda në liber. Nuk do të tëtë që kemi arritur 100% që t'i fusim gjitha, por e kemi bërë maksimumin që t'a fusim gjithë detajet e një krimi monstruoz që ka ndodhë në Poklek. Në bashkëpunim të ngushtë edhe në pajtueshmëri të plotë edhe me familjarët cilët kanë pësu, kanë fillu punën e kësaj libre, dhe kanë përdorë jashtëzakonisht shumë arkive në familjarët dhe kanë përdorë jashtëzakonisht shumë të mbijetuarit që kanë qenë që sot janë gjallë. Dhe kam filluar me gjithsej libri përbet prej 10 kapitujve, duke filluar prej kapitut parë prej vendit ku ka ndodhë në gjarja, si që cek të ju për një historik shkurtër të fshatit Poklek, për shpin ku ka ndodhë
genocidi, historikun e Lozës, fshatit dhe të fshatrave tjera për rreth cilat kanë pas njerës të vramet masakrum në këtë masakrë, si që janë dy koratisat, koratica e Epërme dhe koratica e Ullët, dritanët ishte Obrashevci, e tjenë. Kapitlën e dytë kam shkru me një kronik të krimit, në vendit të krimit, se si kanë dohë, dhe kur kanë dohë genocidi, kumëtën e krimit për i kujtë e kemi marë që shka arë mas pari, ndarën e kam bëtë ndarën e si pas grupë moshave të dvrarve, dhe të masakruarve, e kam ndarë dhe gjinin, edhe s'ku gjithse e të janë 19 gjinis më shkullore dhe 34 gjinis femrore. Do të të shumica e të masakruarve, të vrarve dhe të digurve, se unë do shtë edhe mik di shka pa e theksuar, e të mërshme e kësajon se ata të gjithë të vrarit dhe të masakruarit në poklek të vjetër, janë të digur 2-3 herë, bas vrasjes. Nga kretë rëfimet që i ke pa dhe i ke dëshmu nga historiku i familjarve dhe atyre që kanë marë pjesët dhe të mbjetuarve, si ndodhi gjarja e poklekut? Si ku masakruan, ku shumë masakruan, cilat familje, si ndodhi e loj krimi, qka ju bënën civilve forcat serbe? Familjet, një pjesë e familjeve, bashkë, postoj se non familje, janë 4 familje kanë qenë prej një babaj, dhe më hëllë 4 lazim për familjet e tyre, edhe kusherit e tyre, tjertë familjarë, si dhe një familje e fshatit Korretis e Ullët, familja e shkrimtarit e njohër, Ymir Reshonit, ka qenë bashkë me ta. Gjithë këta janë strehuar në shtepinë e Sinan Muqollit në Poklek. Në mes ditën e shtun, ditën e shtun të mëngjesit, është rrethuar fshatrin nga gjitha forcat e serbe dhe asë një levizje nuk e kanë lënë të ndohë dhe gjitha i kanë pasë në kontrolë. Populata civile ka fillu të dalë nga fshati dhe të shkojnë drejtim të qytetit për të futur në qytet dhe për të shpëtuar. Në hyrje të qytetit, tek gjamia, forcat serbe i kthejnë edhe njëherë mbrapa gjithë civilt, edhe me forci i kthejnë mbrapa ata, kthejnë dhe gjithë bashkë strehojnë në shpinë e Sinan Muqollit, ditën e 17 prillit, dhe atë ditë ka qenë ditë me shi, si që është dhësët dita, dhe ata janë këthyën atë shtepi dhe gjatë ditës kanë qenë strehuar gjithësejt 59 njerëz brenda. Prej krejt këtune njerëzve, 6 kanë bjetuar duke qenë brenda. Të tjeret janë vrarë aty brenda. Dëmëhonë, gjatë ditës kanë qenë tonë ditën në thumbin e forcave sërbe dhe gjithë levizje prej asaj shtepije është gjujtur mbi ta. Të thotë janë vrarë masakruan me armë. Në mbrëmje, janë shku forcat e kanë rrethëku shtepin dhe disa prej të uniformuave, të policisë dhe ushtri sërbe, disa pjestar janë fut në brenda, i kanë zirë njerësht, i kanë një sajan, i kanë pas që s'ka njerës të armatosër, a s'ka kërgjë, i kanë fut pratë brenda, dhe i kanë zirë dy njerës jashtë, prënorin e shtepis dhe Ymir Reshonin. Ata të dy i kanë vrarë para mbrëmjes, të më thonë pak pa u ersu, dhe të tjerët janë hy brenda dhe i kanë gjujtë spari, i kanë gjujtë disa bombe për ti alivanosër dhe për ti të mëruar, dhe pas ta i kanë hy edhe me armë automatike dheri sa i kanë vrarë dhe gjithë me një karikaturë. Këtë detaj e përshkruajnë të mbjetuarit mënyrën ma mizore të mundshme. Tash, imaginoje kur keni një fmi në 9 vjeqar i cili kanë mbjetuar, është Leotrin Caraku, i cili thëtë se në momentin kur e kanë po duke i vrarë, nuk, ja boj se i palivishëm dhe vetëm e kanë po duke i nru karikaturët dhe duke i vrarë sa ka mujtë. Thot në një rast kër kukën e vlajt e kam prejk dhe ka qenë krejt e but dhe ishin kufomat trabë mbi mu dhe isha krejt i përgjakur nuk e disha që e kam shpetu. Në një moment kër ka dalë personi uniformu një jasht dhe e ka thirë tjetërin nga jasht hajde se mjaft ma, a i ka dalë jasht dhe këta që kanë bjetu janë grit edhe kanë dalë dy burra, kanë dalë edhe një gru e moshës 24 vjeqare, nuse e familjes Muqolli, Lumnije Muqolli, me vajzën e saj 3 vjetë e gjysë dhe me Leotrimin. Kanë dalën, këta kanë dalën. E para që ka dalë prej vendit ku kanë dohët krimi, është Elhame Muqolli, 14 vjeqare, e cila ka kërcyën nga dritarja e plagosur. Dhe gjithë këtë mbjetuar, që kanë mbjetu këti krimi që njërzor, unë i kam rëfimit e tyre. Se cili rëfim është historinë vete, se cili rëfim është dramë në vete. Dhe dëshmija e tyne është sëtë edhe një dëshmi, një dosje për aktakuz, nësë është nevëshme, sepse ata e përshkujnë në detaje që ka kanë parë. Të merin matë mëne ka parë me sytë e saj Lumnija, sepse aja është mundu atë të cilit kanë... Sot e kanë shëndetin të gjithë? E kanë shëndetin të gjithë, falë zotit, janë shëndërshë të gjithë, janë mirë, disa janë mërëna në Kosovë. Gjatë intervistis, që ke bë me ta, si është gjendja, sa kanë diku, sepse ju me profesionin edhe sociolog,
Sa ka ndiku edhe në këtë njërën e sociologjisë traumat, sa ka ndiku këtë trauma që e kam bretu ata? Së të drejten, shëshria jonë, institucionet tona, nuk janë morë heqë fare me këta të mbjetuar. Dhe fati i këtyre të mbjetuarve është morë nduart e tyre vetë dhe të familjarve të vetë. Por edhe sëtë e kësaj dite, traumat, post-traumat e tyre vrehen. Dhe post-traumat e tyre janë të pashërushme. Asniherë si shoqëria, si institucionet, nuk jemi marrë me shërimin e traumave të tyre. Dhe është përkeqardhje te për të madhët që 25 vite pas, ata njerës, akoma shoqëria jo nuk i njeh kush janë, akoma shoqëria jo nuk është balafaqu drejt për drejt me ata të mbjetuar të cilët vetëm fati dhe zotin në një farëforme i ka shpëtuar dhe sot janë gjallë. Po thotë që 25 vjetë, kush kërkush së shmarë? Nuk është marë dikush, asë gjendje në tyre socioekonomike, asë gjendje në tyre familjare nuk e ka trajtu asë kush. Përvecë ata vetë vetën, kur kanë pas nevoj. Kështu që, si shoqëni, absolut nuk e mi dhonë atë kontributin që duhet të avamë për t'i trajtuar, për t'i shëruar dhe për t'i sistemuar në aspekt ekonomik që mos të kanë në një barë djetës e tyre. Mirë, nga kjo masakër, janë masakruar, janë vrarë, 53? 53 njerëz janë vrarë. Qëtë gjithë civil? Qëtë gjithë civil. Betëm t'a them një gjithë, dy persona, Sinan Moqolli dhe Ymer Elshani, shkrimtari për fëmi i njohrë në Kosovë, janë vrarë jashtë shtepisë, ndërsa 51 të tjerë, brenda shtepisë, janë vrarë, masakruar dhe djegur qëtë gjithë. 51 civil shqiptarë janë në një vend varë. Nuk kanë varë të ndamë asnjë. Të gjithë janë në një vend varë për shkak të djegjes madhe dhe mos mundësisë e ekzaminimit mjekësorë. Një për tyre është edhe Lirie Moqolli, në zgabofësha qenë ka më e vogle, 6 muajshë. 6 muajshëja, ma e vogla e kësaj masakre. Ma e vogla e kësaj masakre. E lindër me 13/8/98, e vrarë, e masakruar, sepse pak për një farë emocioni, për më kap, ka kap, për lëtëzaj. Me 17/1999, Lirie Moqolli, që fëmijën e që fatën me 6 të vetëmen që e paska, është në shtratin e bebave, fëmijëve, djepin që i themin e. Kjo është vojza e Qamil Moqollit, Qamil Moqollit, aty është vrarë, një janë vrarë gjithsejt 14 antarë të familjes, të familjes në gusht të flasë, duke filluar nga nëna, babaj, grueja, dy fmit, vajza është e ti, dhe fmit e vlezërve të ti, gjithsejt janë 14 antarë. Në kuptimin e familjes në gusht, familjen e gjerë janë gjithsejt 34 antarë, vetëm familjes e Regji Moqollit. Regji Moqollit, 4 djemëve të ti, 4 familjet e 4 djemëve të ti janë të masakruar, të vrarë dhe të djegur, në masakrën e Puklekut. Në liber ke paracitur një lloj biografie për të gjithë të vrarët. Për të gjithë të vrarët, e kam një profil se i kum se i kam në kapitën e radhë. Po për kam përsejmë për shkak të situatës. Për të gjithë masakruarët, vrarët dhe të djegurët në masakrën e Puklekut, kam profil biografit, kush janë, kujt janë, qëfar moshe kanë pasë, qëfar shkollë kanë pasë, ose nëse kanë qenë të rritër. Ke bisedu edhe me dëshmitar okular. Po, për vetë faktin se ne kemi doshur që në liber ta dokumentojmë originalitetin e ngjarjes, ta dëshmojmë faktin me ato që ka ndodhur. Dhe dëshmit e rëfimtarve okular e bojnë, e fuqizojnë krimin i cili ka ndodhur, gjenocidin, fakt që ka ndodhur në Poklek të vjetër. Të qëtë gjithë janë dëshmitarë cilët në kanë rëfyrë se si i kanë gjetur në dhëmë eshtrat e 51 civilve dhe 2 kufomat cilët i kanë vrarë, dhe pas vrasjes i kanë hudrë në një bunarë. Kanë tëtuar të djegin dhe i kanë hudrë në bunarë. I kanë vrarë me armë? Dy persona, Sinan Moqollin, krye familjarin e familjes Moqolli, që ka qenë me familjarët e vetë, dhe Ymer Elshanin, shkrimtarin e njohën në Kosovë, i kanë vrarë, i kanë djegur dhe i kanë hudrë në bunarë. Është fati ma tragjik në botë i një shkrimtarit, që ka qenë aqin njohër dhe të hudrë në bunarë. Kjo nuk është edhe pa krejt pa tendencë, për arsye se Ymer Elshani është njëp i Fazligra i Qifësit, për opinioni që nuk e din. Nana e Ymer Elshanit ka qenë motra e Fazligra i Qifësit. Fazligra i Qifësit është i njohur në Kosovë si mësuesi i flamurit, të cilin forësat sërbe e kanë vrarë në vitet 60-ta. Shkrymtarin e kanë njohëtër dhe tëtë edhe forësat sërbe si shkrymtarë si aktivisë, përse së cilë dhe shkrymtarën basi ka qenë edhe paka shumë në syrin e tyre. Po sigurisht, ata kanë pasë informacione kush janë.
Unë tash nuk e sak, nuk më në di që ata kanë pasë, unë hipotetikisht po thamë sepse ata pa informacione nuk kanë vepruar, pa shkas nuk kanë vepruar, edhe ndaj vetë familjes Muqulli pa shkas nuk kanë vepruar, cilë familje Muqulli ka gjithlej 42 njerëz në mbrana, 42 civil të vrame të masakrumit Djegun. Jo rasisht për arsye se të pare të Muqulli kanë rezistu historikisht forcave serbe dhe pushtetit Serbisë. Këta të masakrurit të vrarit në brenda shtëpisë, kanë qenë të vrarë, me plumba, me pas, të Djegur, 2-3 herë. 2-3 herë. Dhe gjithë kufomet e tyre janë shëndruar në eshtra. Dhe ata eshtra, rrëfimtarët okular, kanë hy, që tash i kam rrëfimtarët okular, kanë hy brenda, i kanë tubuar eshtra dhe i kanë futur në disa keset në najlonit, edhe i kanë mshefur në një bunker në malë, deri pas luftës. Shtëpia, sepse ki edhe titullin, shtëpia me gjak në muri. Pikrisht. Êshtë ende, janë murët e kësa shtëpia kur? Pikrisht, titulli librit ka orë si shkak i dëshmis, se në disa pjes të shtëpis, akuma, është gjaku, po, kjo është shtëpia, akuma është gjaku, që aty edhe duke gjaku në murin e shtëpis, dhe shtëpia me gjak në mure, me gjaku në civilve shqiptarë, të pafajshëm në një formë. Fatë barësisht, kjo shtëpi tashtë jashtë futur në mbrojtje shtetërore nga Agjensioni për menaxhimin e monumenteve të Kosovës, dhe tashtë tutje, ajo shtëpi do tjetë shtëpi për vizitor nga e gjithë bota. Edhe e gjithë bota mori vesh për këtë masakër, për çka ke shkruar në opinionin, si e kanë marrë vesh opinionin ndërkombëtarë, çka kanë thënë personalitetet të ndryshme, sepse i ke... Po, kanë personalitetet dhe shumë mirë që ma kujtove, sepse janë personalitetet jashtë zakonisht të larta botërore, cilet e kanë vizituar vendin e krimit dhe kanë dhënë deklaratat e tyre, si që janë George Robertson, sekretari NATO-s, dhe ishë përfacu si udhëheqës i pari unë miku në Kosovë, Bernard Kushner, i cilin e librin e ti, luftëtarët e paqës, ka dhonë një deklarat se ka qenë atë shtëpi edhe unë, se disa kohën e o marë, po shumë interesante që ne nuk i kemi morë si shoqni, si institucione, nuk i kemi morë ato faktet, këtyn e njerëzve, personalitetet, botërore cilin e kanë dhonë, qëfar kanë parë në poklek të vjetër, për arsye për ta dëshmuar para gjithë botës krimet e Serbisë dhe gjenocidin e Serbisë, sepse gjenocidin Kosovë nuk është dalë në opinion, akoma sa duhet, asë me dokumentimet caktume, asë me faktet mjaftushme, dhe këmë mos dokumentim dhe këmë mos faktim në ka kushtu shumë me detyrimin për ta formuar një gjykat në thojësa speciale, e cila do t'i gjykojke personalitetet tona cilat absolut s'kanë të bojnë me gjenocid. Mirë krejtë në fund fare, sepse jemi në fund edhe të kohës, ju dokumentuat, a ju kontaktoj dikush për këtë pun që me ju thanë eja beri këto dokumente që kësi jelur, sepse na duhem për ndo një padit të mund shmentarë. Ne librin e kemi shpërnda edhe në për biblioteka dhe librarit e ndryshme dhe të personalitetet me ndikim cilat janë në Kosovë, po një ftese kam pas nga drejtori i Institutit për Krimet Luftës në Kosovë, atë dhe hetemi me cilin jemi takuar dhe ma ka kërkuar një dosje, një liber të tilë për hirë të formimit të dosjes mbi gjenocidin poklek të vjetër. Tërëm falemderit shumë, u shkoft në barë shpërndarja e kiloj dokumentimi, po besoj që dhe të shëfajrin edhe shtetin nëse... U falemderit edhe ju, edhe studin të ujë, edhe teleshikusit të ujë, dhe nësë unë si person dhe familia, sa do pak kemi një obligim që një bërës nda e tyre që cilët njërën më mizore janë vrarë për shlirimin dhe lirin e Kosovës, ta dokumentojmë në një dokumentim që gjeneratat pasnesh ta kente dokumentuar një krim që njërëzor cilin Serbia ka banë Kosovë. Atër shikus të ndruar, ka që patëm në këtë intervjist të realizuam së bashku me autorin e kësaj vepre monografike, Afrim Hysenaj, pra shtëpia me gjak në mure, që ka të bëj një loj monografie kërshi masakrës së Poklekut e ndodhur në vitin 1999, me të cilin diskutuam pra për këtë masakrë dhe për këtë liber. Mirë pafshim.